A është grupimi Alibea et minorans? Pa diskutim, kjo është e dukshme. Grupimi, nëse është minorans, është, nëse është minorans, është minorans, por fitoria, është për te, është për te. Përse duhet nxjerrë kandidat nëse është minorans? Dhe gjo, problemi, kjo është e bukur që kjo vot, kjo kandidatet e Alibeat, trakojnë në këtë zgjedhje, dhe të gjithë ata që duhet do votojnë kandidatet e Alibeat, janë vot kundra leadershipit 30 vjeçar, simbolit të tranzicionit të të zgjatur shqiptar, është vot kundra. Kjo është thelbi kryesor. Po, po, por atëre, në qoftë se ju doni, talin këtë vot, talin si do shkojnë në këtë, atëre shkon për të humbur. Shkon qëllimisht për të humbur. Të dyja grupimet nuk kanë interesin për të fituar këtë zgjedhje. Kanë interesin kush fitoi PD-n dhe kjo është fatkeqësia për të djathtën në Shqipëri sot dhe për opozitarizmin në Shqipëri. Edhe Sali Berisha, ky është qëllimi i Sali Berishës? Po, Sali, duket qëllimi i Sali Berishës përderisa në 2023-shën u fut me këtë dilemë, është se kush fiton Partinë Demokratike, jo kush fiton përballë Ramës. Dhe ne tani nuk mund të bëjmë, ne jemi gazetar, nuk mund të bëjmë sigur nuk e kuptojmë realitetin politik. Me dy grupe, PD-ja e ndar, ka shumë njerëz që nuk e kuptojnë fare. PD-ja e ndar, PD-ja e ndar, nuk e kuptojnë se realisht çfarë ndodhon. PD-ja edhe e bashkuar dhe duke krijuar një alternativë qeverisje për të marrë pjesën mbrit shoqërisë, diskutohet a do ta fitonte, sepse Rama i jep përballë një pushteti absolut. Dakor, po dakor, po puna është çfarë po bën Partia Demokratike të dyja grupimet. Partia Demokratike në këtë fazë është, kjo është absurdi që ka krijuar në këtë fazë, më tepër se sa fitore ndaj Ramës, intereson që të dyja palët kandidat kush merr logon e Partisë Demokratike. Për të nxjerrë Partinë Demokratike? Dëgjoj. Kush Partia Demokratike futet për të dominuar brenda vetvetes. Cili grupim dominon brenda vetvetes? Ky është mesazhi i qartë i këtyre zgjedhjeve. Pavarësisht ngjyrave që japin, pavarësisht retorikës që ata trumpetojnë. Fakti është ky, që dy grupimet në Partinë Demokratike futen në këtë zgjedhje për treguar se kush është grupimi më i fuqishëm. Dhe nuk është interesi atyre që të fitojnë ndaj Edi Ramës, por është interesi kush merr logon e Partisë Vulë dhe Vulën e Partisë Demokratike.